22 marsi është një datë e rëndësishme për besimtarët bektashianë. Dita e Nevruzit apo e quajtur ndryshe dhe Dita e Sulltan Nevruzit shënon ditëlindjen e Imam Aliut në Qabe. Në këtë ditë çdo gjë ringjallërohet, lind shpresa. Ajo është një ditë e re kur të gjithë shpresojnë për një të ardhme më të mirë. Nevruz do të thotë ditë e re nga persishtja dhe Sulltan mbret. Pra, Nevruz Sultani do të thotë mbreti të gjithë ditëve. Dita nis me urimet më të mira për mbarësi, mirëqenie, paqe dhe dashuri. Ndërsa duke mos harruar harmoninë fetare në vendin ton, urimi shkon për të gjithë shqiptarët. Uroj të gjithë, jo vetëm bektashianë, po gjithë shqiptarët. Gjatë ditës së sotme, jo vetëm besimtarët bektashianë, por shumë qytetarë të besimeve të ndryshme janë drejtuar pasticërive për të bler ëmbëlsira. Të shumë kanë qenë ata që kanë zgjedhur këtë pikë nga më të frekuentuarat në qytet, ku më së shumti kanë preferuar ashuren, duke përcjell atmosferën festive në shtëpitë e tyre. Po, është ndjerë atmosfera, ka pasur më shumë lëvizje, sidomos në pjesën e shitjes ashurës, ka jetuar mjaft mirë. Kjo fest për bektashianë përfaqëson një ditë të shënuar dhe nga më të bekuara të vitit. Në Shqipëri, Dita e Sulltan Nevruzit, festa më e rëndësishme e bektashianëve, është dekretuar si fest kombëtare në vitin 1992.